Përshëndetje të dashur miq të Albania Times. Një ngjarje e rëndë ka tërënditur gjithë vendin në të gdhirë të datës 1 janar të vitit 2026, ku ky vit ka filluar jo i mbar për qytetarët shqiptar, ku në një aksident automobilistik në bypassin e Gjirokastës kanë humbur jetën 3 të rinj, të cilët ishin duke u thyer pranë kësaj rruge, dhe për fat të keq në orën 3:30 të mëngjesit ata humbën jetën. Shumë aksidente kam pasur në vitin 2025, ku pothuajse çdo muaj kanë rezultuar më shumë se një aksident automobilistik në rrugët e Shqipërisë. Shpresojmë që viti 2026 të jetë një vit me më pak aksidente, ndonse data 1 janar e këtij viti filloi me një aksident shumë tragjik që ka pikëlluar gjithë shqiptarët. Urojmë që qytetarët së pari të jenë të vetëdijshëm në momentin kur drejtojnë ato mjetin, ku nuk duhet të jenë në ndikimin e alkoolit apo të kenë pirë pije alkolike, sepse nëse ata nuk e mbrojnë veten e tyre, atëherë nuk mundet që t'i mbrojë as shteti. Shpresojmë që viti 2026 të gjithë shqiptarët me më shumë shëndet, begati dhe lumturi në familjet e tyre. Ju uroj gjithë të mira nga avokat Alban Duraj.